Mes një bote që përkalon të ndryshimet të thela gjatë periudhës antike, u shfaq një figur e jashtëzakonshme që do të reformon të historinë. Në një epokë kur perandoria romake po përballe me krizën e shekullit të tretë, një njeri do të linë të gjurmë të pashlyeshme e që do të bëni një honë në përshekuj. Ai njihet si Konstantini i Madh, një emër sinonim i transformimit, perandorisë dhe besimit. Historia e tij është një histori e gjeniut politik, triumfit ushtarak dhe një konvertimi të thellë fetar. Përveç se një perandor i madh, ai njihet edhe si themelues i Konstantinopolis, Stambolli i sotëm, reforma të mëdha, por mbi të gjitha, ai njihet si perandor i parë i krishterë. Në një botë ku miti dhe historia shpesh përzihen, rënjët ardane të Konstantinit të Madh shpesh janë buluar me paqartësi dhe spekulime historike. I lindur në rajonin e Dardanis, në Naisus apo Nishin që sot është pjesë e Serbisë, priardhja etnike mbetet një temë debati midis historianëve. Ky debat ka marrë një dimension të ri në kohët bashkohore me disa grupe nacionaliste sërbe që kërkojnë të përvetsojnë Konstantinin si një simbol të trashëgimisë sërbe. Madje ka shumë monumente të tij dhe aeroporti e stadiumi në Nish mbajnë emrin Konstantini i Madh. Ky pohim, megjithatë, përballet me skepticizëm nga studiuesit e historianët, të cilët theksojnë se koncepti i identitetit etnik në lashtësi ishte shumë i ndryshëm nga kuptimi modern, i bazuar në kom. Megjithatë, ajo që ka dihet sakt është se Nishi ishte pjesë e territorit Dardan. Dardania ishte fis i madh i lirë, dhe pasardhës të Dardanëve janë shqiptarët. Absolutisht, Konstantini i Madh është një nga figurat më të rëndësishme të pothuajse krejt periudhës historike që përfshin perandorinë romake, e cila ka zgjatë me mijë vite. Konstantini i Madh ka qenë një ilir i cili ka lindur në qytetin e Nishit të sotëm, që në atë kohë quajtur Naisus, dhe i cili ka pasur statusin e municipiumit, që do të thotë qytet me të drejta autonome në kuadër të perandorisë romake. Konstantini i Madh ka qenë djali Konstantin Florit, i cili, sipas burimeve antike dhe autorëve historiografisë moderne, Konstantin Flori na del si një ilir, dhe në mesin e autorëve modern është edhe Noel Lenski, i cili na tregon që babai Konstantinit të Madh ka qenë me origjinë ilire. Konstantini i Madh apo Konstantini i Parë, njohur me emërtimin Flavius Valerius Konstantinus, si pas të dhënave të shkruara të disa autorëve antik, ka lindë në vitin 280, më thonë pas Krishtit, në Naisus, apo në Nishën e sotëm, edhe pse ka autorë të tjerë të cilin e nxjerrin pra me një datë lindje akoma më të hershme, pra në vitin 273. Sidoqoftë, është shumë e rëndësishme ta theksojmë se vendlindja e tij, pra Naisusi, apo Nishi, në atë kohë ishte në kuadër të Muezis superior, pra kufiri verior i Dardanis antike, dhe ishte një nga qendrat kryesore të zhvillimit dhe, si ta them, vazhdimit të romanizimit të popullatës të pushtuar të gatishullit ilirik, që ne sot njohim si gatishulli balkanik. E veçanta këtij perandori është se ai ishte ngritur nga rangu ushtarak dhe ka arrit të bëhej perandor. Kjo ndoshta fal aftësive të tij, po dhe fal trashëgimisë i atit të cilit ishte perandori Konstantin Klorus, po ashtu me origjinë nga Dardania, pra Dardanas me origjinë. Dhe Konstantini, me qenë se arriti të bëhej perandor një perandorie shumë të zhvilluar, të pamat në aspektin gjeografik të shtrirjes gjeografike, e fuqizuar ushtarakisht, ekonomikisht, politikisht, arriti që t'i bëj disa ndryshime përmbajtësore, sidomos në reformat administrative territoriale, po saqërisht në Ilirik, e në kuadrë të cilave ishte edhe reformat që i vazhdojnë nga perandorit Diokletian. Duhet theksu se në vitin 297, me reformat iniciuara nga perandori Diokletian, që ishte pashtu më origjinë ilire,
vetëm se ishte nga salona pran Splitit të sotëm, të Macis. Dardania unë grit në nivel të provicën të vetësume nga muezja superior, me kryeqendër Shkupin dhe me qendrat kryesore të saj që ishin Naisis, Nishi, në rang të kolonis, dhe municipium Ulpiana në Ulpianën e sotme. Si filloi karriera ti, që do e bënte atë më vonë një prej perandorëve më të njohur në historinë e perandorisë romake? Karriera ushtarake e Konstantinit të Madh e fillon në disa fushata kundër Persve në lindje dhe pastaj Konstantini i Madh po ashtu është kujdesshëm me pas një formim të mirë intelektual po ashtu me mësimin e gjuhëve të kohës, latinishtes dhe greqishtes dhe filozofinë, e cila ka qenë shumë e rëndësishme për kohën. Pra, kanë qenë dy shtylla bazike në formimin intelektual dhe ushtarak të një lideri të së ardhmes dhe Konstantini i Madh është dashur me kalu po ashtu edhe nga via ushtarake, sepse edhe Ciceroni i famshëm që ka qenë i njohur për oratorinë në sistemin romak nuk ka mujt me evitu karrierën ushtarake. Pra është testura, hapi i parë në ata që ne quajmë kursus apo karrierën romake, me të cilën ti e fillon pastaj karrierën dhe mundesh me i ngjit edhe majat në aspektin politik. Dhe edhe Konstantini i Madh është dashur me kalu përmes këtyre vijave, pra fillimisht fillon me fillon duke pasur rangjet e vogla ushtarake në ushtrinë romake dhe me kalimin e kohës bëhet një lider më i fuqishëm. Konstantini i Madh besohet që ka lindur në vitin 273, me 27 shkurt të vitit 273, dhe autori francez Robert Turcan dhe ai gjerman Kienast na tregoi që ky duhet të jetë viti më i sakt i lindjes së perandorit Konstantini i Madh. Ka teori ndryshme, dikush thotë që është viti 272, disa autorë tjerë e shtrinë periudhën kohore të lindjes së perandorit nga viti 272 deri në vitin 280. Mirë po, viti 272 ose viti 273 duhet merren si vitet më të sakta të lindjes së perandorit. Më pastaj, karriera e tij, pra siç e tham, fillon me fushatat kundër Persve dhe në vitin 305 Konstantini i Madh kthehet në qytetin e Yorkut ku shkon me ndihmë babain e tij dhe në vitin po ashtu në vitin 305 Konstantin Flori vdes dhe legionet, pra ushtria, e shpallin perandor Konstantinin e Madh. Një shtysë e madhe në rrugtimin e perandorit Konstantin ishte edhe baba i tij. Konstantin Flori fillimisht ka qenë i zgjedhur Cezar, sepse nëse flasim për sistemin e perandorisë romake, duhet të tregojmë që nga themelimi i perandorisë, pra që nga 16 shkurt i vitit 27, kur në senatin romak perandori August, pra vjen dhe për herë të parë bëhet perandor, dhe deri në vitin 293, kur bëhet tetrakia, sistemi tetrakisë, në perandorinë romake ne kemi vetëm një perandor, pra posti është i trashëgueshëm nga perandorin e perandor, dhe kemi një hap të rëndësishëm që ndodhë pra në vitin 293, kur perandori me origjinë ilire, Diokleciani, duke mundu me majtë konsolidu me perandorinë, e shpallë tetrakin apo sundimin e jo vetëm një personi, por disa personave. I cakton 2 august, apo 2 perandor, bashkë me 2 cezarët e tyre, të cilët janë në një farforme si lloj asistent të perandorëve, por që kanë fuqi të madhe politike dhe ushtarake në teren po ashtu. Dhe babai Konstantinit Madh ka qenë një nga këta cezarët, dhe që më vonë në vitin 305, legionet e tij në York, në Britaninë e Madhe, e shpallin august. Pra babai i Konstantinit Madh ka qenë përgjatë rreth një viti perandor, sepse është shpallur august. Dhe unë mendoj që manovrat politike dhe sukseset politike ushtarake të babait tij kanë diku po ashtu që Konstantini i Madh me pas një rrugtim më të lehtë dhe vetë fakti që legionart, pra ushtria e ish perandorit Konstantin Florit, e shpallin tashmë djalin e tij perandor po ashtu. Konstantini i Madh kishte një nën shumë fisnike, Helenën, e cila ishte ndoshta
e para që e proklamoj haptëzi, besimin e sajnë dhe një religion monoteist, këtë rast krishterizmin. Melena ishte bërshortja e Konstantinus Chlorus Mabajt e Konstantinit të Madhë, që pashtu një fejt si një luftarak i madhë dhe gjatë administrimit të ti në për teritorën të rëshme të Britanisë e madhe të Anglisë, në një moshë relativisht të re, pra moshën vetëm 56 vjeçare, ndërë njëtë në Yorku, në qytetin York të Anglisë sotme, ku edhe ekziston edhe një mauzoleum për të, pra vdes dhe baroset aty, me gjithë se në vullnetin e ti ishte dëshira, pra amaneti, që mbetit e ti mortore të Bartën për në Dardani, përkatësisht në arealin e nishit të sot. Kjo mbetit për të konfirmu ka gjeneratet ashme të cilë du ti gërshëtojnë të dhenat e burimeve historike, të logjike, historiografike, me ato të kulturës materiale. Pas vdekjes së babait të tij në vitin 306, Konstantini u bë perandor. Ai u vlerësua nga ushtria e tij në Ebarkum në York të Anglisë. Pas ngjitjes së tij në perandor, Konstantini miratoi reforma të shumta për të forcuar perandorinë. Ai rikonstruktoi qeverinë duke ndarë autoritetet civile dhe ushtarake. Për të luftuar inflacionin, ai prezantoi solidus, një monedh të re ari, që u bë standardi për monedhat bizantine dhe europiane për më shumë se 1000 vjet. Pas kthimit të tij në York dhe shpalljes perandor, objektivi kryesor i perandorit tashmë, i Augustit, është konsolidimi i pushtetit të tij. Aq më tepër kur ai është në dieni që nuk është perandori vetëm. Pra perandoria vazhdon të ketë disa perandor dhe bashk perandor. Dhe kësisoj, Konstantini Madh i kushton një kujdes të madh konsolidimit pushtetit ti, sidomos në provincat përëndimore të perandorisë romake, sepse ai gjendet në Britani, momentin kër shpallet perandor, dhe arrin me kontrolu një pjesë të madhe të provincës së Galisë dhe provincës së Britanisë, dhe provincës së Spanjës. Dhe kësisoj, fuqia ti pramerët në pjesën përëndimore të perandorisë romake, por me gjithat ai balafaqohet me disa luftra dhe me disa personalitete po ashtu të rëndësishme historike politike, si që janë Maxensi, i cili ka qenë po ashtu bashk perandor në kohën e Dioklecianit dhe vazhdojnë pra betejat kundër Konstantinit Madh tashmë dhe bën disa manovra ushtarake ku Konstantini Madh me ushtrinë e tij ofrohet në Lugdunum apo në Lionin e sotëm dhe në afërsi të lumenjve Rën dhe Saon detyron Maxensin që të largohet, në fakt Maximianin e detyron që të largohet në drejtim të Masajas apo qytetit e sotëm të Marsejt, ku në vitin 310 ai kapët dhe bën vetvrasje. Pra ky është eliminimi i parë politik që Konstantini i Madh arrin ta bëj, pra triumfi i parë i tij ushtarak dhe politik. Dhe pastaj djali i Maximianit, Maxensi, fillon po ashtu një veprimtari të gjatë ushtarake kundër Konstantinit të Madh. Mirë po, edhe ai ka fatin e njëjtë në vitin 312, në poshtet dhe Konstantini i Madh një farëforme i hapet rruga për zgjerimin e pushtetit të tij. Në vitin 311 pas Krishtit, Konstantini kishte nën kontroll të plot pjesën perëndimore të perandorisë, ndërsa perandori i ri Licinius sundonte në lindje. Në kadër të veprimtarive të tij politike dhe diplomatike, po edhe ushtarake, një manovër e interesante që Konstantini i Madh bën është sepse në njëjtën kohë bashkëperandore kemi edhe Licinius, i cili i zotëronte një pjesë madhe të territoreve të perandorisë romake në anën lindore dhe ai bën një aleancë martësore, pra motrën e vet e jep për grua tek Likini, në mënyrë që të ruaj pushtetin politik, në mënyrë që ta fitoj një paqe me Likinin, derisa t'i eliminoj kundështarët e tij, të cilët i përmendëm më herët, Maximianin dhe Maxensin e të tjerë. Pra, nuk dëshiron që të tre këta të bëhen bashkë kundër Konstantinit, mirë po bën manovra politike
dhe i momentin kër eliminon këta dy dhe mandi hapet tereni për me fillu rrugtimin në eliminimin e kundështarve tjerë politik. Për para prakisht, a i dytyruat të mbaj marrëdhënjet mira me Likinin, i cili zotron të pra një pjesë shumë të rëndësishme të perandorisë romake, dhe kësisoj bashk me Likinin, ata i gjejmë në vitin 313 në Milano, ku bëhet edikti Milanos, që është një nga veprimet apo ngjarët më të rëndësishme historike të kohës, sepse lejohet krishterizmi, cili ishte një religjion i përndjekur deri në atë kohë, sidomos i përndjekur shumë nga parandori Diocletian, i cili ishte në pushtet nga viti 284 deri në vitin 305. Edikti Milanit apo Mediolanum, edikti tolerancës fetare të vitit 313, ndoshta është ajo pikthesa e parë kur fillon ky ndryshim, sepse tash nga një sistem politeist kalohet gradualisht në një sistem monoteist. Nga besimin e shumë zotra perëndi, me i formë, tolerohet fillimisht besimin në një perëndi të vetëm, e cila pastaj zyrtarizohet me prandorin Theodos i Madh, pra flasim për fundin shekullit të katërt. Konstantini i Madh njihet edhe për vëgjimet e tij, ai ka qenë një njeri që si pas ti, kjo mbështetur edhe nga të dhënat e Eusebiut, një bashkohani këti, historian shumë në seshëm, Lactantius, po ashtu, sa e pati një vegem pranë betejës e Milvjes, të urës e Milvjes, ku ju shfaq Krishti e bekoj dhe tha me këto shenja ti do të fitosh, dhe ka bërë kryqin, i është edhe anagrami Ki-Ro, që është anagrami Krishtit. Të nesëmën pak para betejës, a i doli para ushtris i bekoj në mburojat e ushtarve e bëri shenjën e kryqit dhe vendosi monogramin, simbolin Ki-Ro, dhe fitoj. Pra, një betejnë kundë Lactantius, Licinius, falni, a i fitoj sepse në denat ko ishin bashk përandor dhe u bo përandor i vetëm. Pra, ishte përandor i vetëm i gjithë përandorisë pa matë romake. Pas këtij veprimi politik, Konstantini i hapën rrugët që të shkojë në Rom dhe të konsolidoj pushtetin nga aty. Më pas fillon aksionet politike dhe ushtarake kundër kundështarit e tij të vetëm, Likinit. Në betejat e ndryshme, cilat ata i zhvillën dhe disa periudha paqe pastaj që i bëjnë, por përfundimisht luftat zgjasin disa vite deri në shtator, 18 shtator të vitit 324, kur përfundimisht Konstantini i Madh e mposhtë edhe Likinin dhe kësisoj hapet rruga për kontrol absolut të perandorisë. Konstantini ishte perandori pa romak që u konvertua në krishter. Edhe pse a jetoj pjesën më të madhe të jetës së tij si pagan, a i filloj të favorizon të krishterizmin duke filluar nga viti 312. Religionet ishin një nga burimet e fuqisë në perandorinë romake. Ata cilët kishin qasje direkte dhe cilët ishin ullhec të religionit apo religioneve, ishin njëtë në kohë dhe lider politik, cilët vazhdimisht i përdornin religionet për propagand politike. Konstantini i Madh, paktën në mendimin tim, ishte po ashtu i njëjtë, sikur lider tjerë politik më herët, qoftë Augusti apo të tjerët, cilët kanë përdorë në vazhdimësi religionin për propagandë politike, dhe Konstantini besoj që bën njëjtë, sepse e shohim që në vitin 312, në betejën që e përmendëm më herët kundër Maxensit, betejën cilën e fiton, a i shfaqet për herë parë me simbolit të krishterizmit, pra shfaqet me simbolin e X-it që nënkupton shkronjën e parë të emrit Kristus apo Krishtit.
dhe thuhet ka teori ndryshme, ka mendime të autorëve ndryshëm, cilët disa nga ta thonë që Konstantini i Madh me të vërtetë ishte ndikuar nga nëna tij Helena, cila ishte një krishtere e vëçme, dhe e ka përjetuar dhe e ka ndjekë krishterizmin dhe e ka përçafuar, e ka pranuar dhe e ka përdorur pastaj. Mirë po, personalisht mendoj që Konstantini i Madh më shumë se sa ndjesi religioze e ka përdorur krishterizmin në manovrat e tij politike. Pse po them këtë? Sepse kjo dëshmohet në vazhdimësi me veprimet e tij të tjera, të cilat i bën. Pra nuk është vetëm një veprim, nuk është vetëm edikti i Milanos, nuk është vetëm viti 313, nuk është vetëm viti 312 kur i përdor simbolet. Por Konstantini i Madh bën në vazhdimësi veprime, të cilat kanë bënë me aspektet religjioze dhe mu mbajnë me kuptu që Konstantini i Madh thjesht i ka përdor si manovra politike. Dhe në vitin 300 pas hapjes e rrugës drejt pushtetit absolut, Konstantini i Madh ofrohet më shumë me krishterizmin dhe kësisoj, pra më njëherë pas betejës dhe vitit 324, kur e mposh Likinin, një vit më pas e organizon koncilin e Nikes, i cili është mbatë pra në një qytet, në Nikea, i cili është një qytet në pjesën veri përëndimore të Turqisë së sotme. Dhe unë mendoj që kjo është një nga veprimet ma të rëndësishme strategjike cilat Konstantini i Madh i bën, sepse fillimisht krishterizmi lejohet, mirë po më pas është vetë parandoria i cili merë pjesë në organizimin e krishterizmit. Dhe roli i tij ka qenë shumë rëndësishëm, sepse vetë parandori ullheq koncilin, i cili zgjat nga maji deri në gusht, pra te viti 325. Dhe prezenca e tij në koncil në kupton që ai ka qenë një nga organizatorët e parë të krishterizmit. Dhe unë mendoj që kjo është në kadër të manovrave të tij politike, diplomatike që i bën për ruajtjen e pushtetit. Dhe fillimisht, po ashtu edhe në luftrat që i bën kundër Likinit, Konstantinit të Madh i intereson të shumë që ta paraqiste luftën e tij kundër Likinit si një luftë pashtu religjioze. Është e vërtetë që lufta kishte karakter religjioz, sepse Likini fillon me i vrarë disa të krishterë dhe Konstantini fillon me u duk paksa dhe si mbrojtës i krishterizmit dhe lufta merr po ashtu karakter religjioz. Pse i konvenon te kjo Konstantini të Madh, sepse pikrisht lindja në anën ku Likini ishte administrator, pra kishte përçafuar në mas të madhe krishterizmit, sa do që parandoria mbete ende në mas të madhe pagane. Ishte shumë e rëndësishme për Konstantinin që të kishte pas vetës të krishterët në luftrat kundër Likinit, i cili i përndoqi të krishterët. Në këshillin e parë të Nikeas, thirrur nga perandori romak Konstantini, në vitin 325, morën pjesë edhe i peshkëve Dardan. Në Iznikun e sotëm, që është dikur rreth 1 orë gjysmë prej Bursës, është bajt koncili parë i kumenik krishtarë, ku janë diskutu, janë debatu nga i peshkëfët e të gjitha rajoneve, çështja e triqënësisë, figura pra e Krishtit që i atribohet, edhe uniteti Zot njeri thjesht, pra uniteti triqënësisë, sepse ishte dogma e arianizmit, ku duhet të vendosej se a do duhet të atribohej Krishti përtëmësi i deleguar i Zotit, apo ishte një të nko edhe Zot edhe njeri. Në këtë koncil, u dhequr nga vetë Konstantini i Madh, janë vendosë bazat e dogmës së krishter, cila tashma ishte një religion, një fej, monoteiste edhe panromake, pavarësisht se kishte edhe disa skizma të cilat vazhdojnë deri në kohën e Justinianit, pra dy shekuj tutje, por e marrë një formë e cila mund të them sot kësaj dite vazhdon të trajtohet edhe në kuadër të kishës së krishterë me disa ndryshime të vogla, qoftë ortodokse, katolike, e pse jo dhe pastaj të pjesës protestante apo reformiste. Mos harroj me përmend edhe pjesëmarrjen e i peshëve nga Shkupi, Dakus,
i cili pra përfaqëson Dardanin në këtë koncil. Dhe roli i prefektëve Dardan në koncilin edhe të koncilin e Nikes dhe pastaj edhe në koncilin e Sardikes, e cili organizohet në vitin 343 ku merr pjesë Makedoniu si peshvi nga Ulpiana, pra na tregon për rëndësinë e madhe që kishin dhe rolin e rëndësishëm që kishin i peshvinë të Dardan në organizimin e koncileve në kohën e Konstantinit, i cili po ashtu ishte një Dardan. Pra në këtë koncil dënohet arianizmi, e cila ishte një rrymë që tregon që Jezu Krishti ishte më shumë se sa njeri, por më pak se Zot, kurse këto ide kundërshtohen në koncilin e Nikezë dhe themelohet trinia shajt, që është edhe sot e kësaj dite në religionin e krishterë, pra ati, biri dhe shpirti shajt. Pra këto janë disa nga, pastaj janë disa lutje kryesore, si credo e tjera, cilat vendosen në këto koncile dhe që sot e kësaj dite janë pjesë e religionit e krishterë. Pra këto janë manovrat politike, religioze, cilat i përdor Konstantini i Madh, por mos të harrojmë përmend faktin që Konstantini i Madh nuk hek dorë totalisht nga paganizmi deri vonë. Besohet që Konstantini i Madh është perandori i parë romak i cili është konvertuar në krishterizëm, dhe megjithëse ka burime të cilat flasin edhe për një konvertim të mundshëm të perandorit Filip Arabi, mirë po Konstantini i Madh e lejon në vitin 313 krishterizmin, mirë po nuk i ndalon religjionet tjera, dhe as pas vdekjes së Konstantinit të Madh paganizmi nuk ndalohet. Tek në vitin 380 me ediktin e Teodosit ndalohet përfundimisht paganizmi. Pra Konstantini i Madh arrin me ruajt një farë balanci mes paganizmit edhe krishterizmit. Është shumë tolerant ndaj krishterizmit, ofrohet shumë me krishterizmin, e pranon krishterizmin, mirë po në anën tjetër nuk i ngacmon paganët. Bile deri vonë mban edhe titullin Pontifex Maximus, që është titulli i kryepriftit në Rom, mirë po më vonë heq dorën nga ky titull për me tregu një afërsi më të madhe me krishterizmin. Në vitin 324 pas Krishtit, Konstantini themeloi një kryeqytet të ri të krishterë për perandorinë. Pas shumë diskutimeve, ai zgjodhi qytetin ekzistues të Bizantit, një koloni greke e themeluar që në vitin 650 para Krishtit. Për dallim nga Roma, Bizanti ishte vendosur mirë strategjikisht. Të thuar që lulëzoi Roma e re e Konstantinit, kjo do të ishte më modeste. Pas rënjes së perëndimit romak, Konstantinopoja, siç u bë njohur më vonë, ishte qendra e qeverisjes perandoroke për mijëra vite të ardhshme. Themelimi i Konstantinopolis, që sot ne njohim si Istanbul i sotëm, është falë meritave të këtij perandori. Pra, fillimisht në një vendbanim të njohur si Bizancë, e kjo që ndërlidhet pastaj me një emërtim eponim të një perandorie që ne njohim sot si Bizantine, pikrisht për shkak të këtij vendi, ishte përzgjedhur, pra flasim për Stambullin sotëm, që të ndërtoi Roma e dytë. Vetëm se tashmë kjo Roma e dytë ishte në lindje. Konstantini i Madh i ka iniciuar një fushat shumë të elaboruar, ambicioze, madhërishme, qoftë në aspektin arkitekturor, por edhe në atë logistik, infrastrukturor, politik, ekonomik, social, e mbi gjitha gjeostrategjik, duke përzgjedhur këtë vend, Stambullin sotëm, ku ndërtohet kjo qendër e re, dhe emërtohet për nder të tij në Konstantinopolis. Polis, në greqisht matike, do të thotë qyteti i Konstantinit. Një nga veprimet më të rëndësishme të Konstantinit të Madh është edhe bartja e qendrës nga Roma në Konstantinopoj. Pra, Konstantini i Madh, duke pa pozitën e rëndësishme strategjike që kishte Konstantinopoja, vendos që qytetin, qendrën e tij politike ta bartë atje, dhe me 19 maj të vitit 330, pra inaugurohet qyteti i ri, apo Nova Roma, që i bie Roma e re, dhe është një farë ideje, pra që Konstantini i Madh e shtyn përpara që tashmë Roma po bartet në lindje, dhe
Po ashtu i konvenon në aspektin edhe religios, sepse lindja veç kështë e fillu me pranu krishterizmin më shumë, dhe po ashtu sulmet e ndryshme që vinin nga lindja, ishte një veprim po ashtu strategjik ushtarak që qendra tjetë më afër lindjes, ushtria tjetë më afër lindjes, njërë që t'i bëj ball edhe sulmeve të ndryshme barbarët cilat veç këshin fillu me ndohë në atë ku. Pastaj Konstantin i Madh, pasi që i ka eliminu krejt kundërshtar politik, merret më shumë me organizimin e perandorisë, me organizimin e mbrëmshëm të perandorisë dhe me rrugën e kufive, duke i sulmu dhe duke mos i lënë me deportu barbarët më shumë në mbrenda territoreve të perandorisë. Në kadër të reformave të tij, fillimisht ai merret me ndërtime të shumta, pra bën një numër të madh të ndërtimeve në qytetin e ri, objekte të jashtëzakonshme, të cilat i arrisin lavdin Konstantinopolis dhe njerëzit fillojnë shumë shpejt me pranu me të vërtetë këtë qendër të re si një kryeqytet e ri, pra si një qendër politike e rëndësishme. Dhe në kadër të reformave të tij bëjnë pjesë edhe reformat administrative, ku perandori në një farë forme i favorizon më shumë rendin e kalorësisë dhe nuk i favorizon shumë senatorët apo rendin senatorial deri në një moment të caktuar, sepse fillimisht rendi i kalorësisë është rendi i cili t'jep më shumë fuqi ushtarake dhe ne e pam që në fillet e tij dhe në rrugtimin e tij politik dhe ushtarak, Konstantinit të Madh natyrisht që ju ka ndosh një numër i madh i bashkëpunëtorëve ushtarak për me i fitu betejat. Kurse më pas e rehabiliton gjendjen edhe me rendin senatorial apo senatorët, sepse në Romë është shumë e rëndësishme ta kuptojmë që senati është autoriteti, kurse magistratët apo funksionarët janë pushteti. Në vitin 325 të erës sonë, Konstantini mundi rivalin e tij të fundit, Likinin, duke u bërë perandori i vetëm në botën romake. Më në fund, perandori mundi të shtyjë reformën e madhe për të riorganizuar dhe forcuar perandorinë e rënuar dhe për të fituar lavdën e tij si Konstantini i Madh. Konstantini i Madh ishte një reformator i madh, edhe mund ta them se përveç se ai legalizoi fenë monoteiste kristiane, ai punoi shumë në reformat administrative territoriale që të menaxhojë më lehtë, më mirë i gjithë ky territor aq i madh, duke i përshtatur, adaptuar dhe adoptua edhe popullatat vendase, në disa raste duke josh, në disa raste duke i kërcnu, ose shantazhu, por që të ishin pjesë përbërëse e vendimarrjeve në mënyrë që të kontrollohej kjo perandori e pa fund që përfshinte një pjesë të madhe të Evropës së sotme, një pjesë të Azisë afërt dhe një pjesë të Afrikës së Veriut. Në rreth viteve 332, perandori merret me konsolidimin e perandorisë ende me ruajtjen e kufive, ku lufton gotët dhe fisë të tjera, qoftë almanët apo frankët e tjerë e tjerë, dhe arrin me rujt të paprekur, themi perandorinë, deri përgatitet për një fushatë kundër persëve në lindje, mirëpo vdes në 22 maj të vitit 337. Dhe kësisoj nuk arrin me zhvillu kampanjën e tij, mirë po Konstantini i Madh e pasojnë tre djemt e tij, mirë po cilët nuk e kishin lavdin dhe fuqin e perandorit Konstantin i Madh. Ndonë se kanë kaluar shumë shekuj që nga vdekja e Konstantinit të Madh, ta shëgimia ti vazhdon të jehoj. Mbretrimi ti si perandor romak, i shënuar nga edikti i Milanos dhe përqafimi i krishterizmit pati efekte të mëdha. Qyteti Konstantinopolis, të cilin ai e themeloi, do të qëndronte si një fener qytetërimi dhe kulture për shekujt e ardhshëm. Rënjët dardane të Konstantinit, të mbuluara nga mjegulla e lashtësisë, vazhdojnë të jenë temë debati. Por një gjë është e qartë, trashëgimia e Konstantinit i ka përcen kufijt, sistemet e besimit dhe epokat historike.